Përshëndetje gjithëve, ne jemi Trade Castlevania, si çdo javë ne do diskutojmë me Irdin dhe me Henrin për tregjet financiare, do të flasim për lajmet dhe eventet kryesore që kanë ndodhur këtë javë, pasi kemi dhe disa lajme që po ndikohen drejt për drejt nga presidenti i Amerikës Donald Trump, po ashtu do të flasim për analizën teknike të kriptove, për stocks, do të shikojmë S&P 500, Nasdaq, edhe për mallrat dhe Forex një pjesë të segmentit, kështu që ju ftojmë ta ndiqni. Përshëndetje çuna. Përshëndetje Kleo. Përshëndetje. Gëzuar të gjithë se është Bajrami sot. Gjithë shqiptarët që festojnë Bajramin. Doja ta filloj direkt në temë me lajmet e vendet kryesore të javës kaluar. Irdi, do ta hapësh ti këtë pjesë, ti je eksperti për këtë punë. Po, atëherë lajmet këtë javë ishin shumë interesante. Duke filluar që nga Hana e Marka. Kishim core CPI data, që është për inflacionin, që doli më lart se ç'pritej. Edhe GDP-ja më duket ishte të hënën, diçka e tillë që doli në nivele të pritshme, po ishte për 4 mujorëshin e fundit, për 3 mujorëshin e fundit të 2024-s. Prandaj kishte atë pritshmërinë e mirë, po 2025 është akoma e pasigurt. Pastaj kishim nivelet e papunësisë, më duket, që dolën në normë javën e kaluar, kështu që nuk është se kishin ndonjë impakt. Pastaj kishim të Trumpit që lançoi tarifa 25% për makinat, të dielën atë hënën, kështu që kjo solli pastaj atë uljen e marketit pothuajse kudo. Sepse duket sikur lufta me tarifa do vazhdojë gjatë. Edhe deklarata që ka bërë data 2 prill çlirimi i Amerikës, kështu që është shumë problematike për tregtuesit. Edhe po shohim që po dalin të gjithë pothuajse. Edhe ata që po futen thjesht po përdoren për institucionet për të shitur reaksionet e tyre. Kështu që kjo është situata pak a shumë të javë. Kishim ulje në S&P prap në zonat 550, që ule edhe para një javë, 2 javësh. Ndoshta si support, ndoshta do kemi një ulje më thellë, varet domethënë. Kishim atë që parashikuam javën e kaluar që do shkonte te 5.8, edhe do kishte ulje, edhe ndodhi ashtu domethënë. Ishte thjesht me fik, sa goditi 5.75, 575, 510, ul direkt te 550 të premten. Kështu që pak a shumë këto ishin ato që vërejtohen këtë javë. Edhe periuri që vazhdon shkon sipër, duke qenë se përdoret si hedge kundër inflacionit edhe kundër recesionit. Po frikës probleme ekonomike, recesionit dhe këto tjerat. Dohet flisja pak për arsyen pse ka rënë tregu. Unë mulova pak me një reel dhe kam muluar edhe te Telegrami gjatë javës, por është mirë për dëgjuesit që ndoshta nuk e kam parë Telegramin ose janë pjesë e Telegramit ton gjatë javës ose edhe TikTok-un nuk e ndjekin. Arsye kryesore ka qenë është ajo që ka testuar 200 SMA. 200 SMA është një çmim mesatar 200 ditor të S&P 500 dhe përdoren nga investitorët afatgjatë si një shenjë që trendi është a bullish a bearish. Javën e kaluame po e ritestonte atë zonë dhe po mundoshte që ta rimerte nga sipër, typte për prap sipër asaj zone dhe zakonisht është një moment që fillojnë që të marrë eufori tregu dhe blihet më agresiv. Ajo nuk ndodhi, testoi atë zonën dhe ra prap dhe që atëherë dolën dhe ca lajmet e tjera që dolën pak si le të themi jo të mira, që ishte lajmi i tarifave të Trumpit për automjetet që importohen nga shtetit. Ajo ishte Iri, se më mend mirë lajmi. Pra, automjetet edhe për pjesët e tyre. Kjo është edhe problematika, sepse ka shumë kompani amerikane që i prodhojnë pjesët në Kinë ose në Europë dhe importojnë në Amerikë. Sepse s'kan fabrikat të tyre në Amerikë. Kështu që kjo ka bërë problematike. Vetëm Tesla më duket, prandaj kishte atë rritje të çmimit që i prodhon çdo gjë në Amerikë, po thjesht përveç baterive, po edhe bateritë ka filluar të prodhojnë në Amerikë. Po, problem. Po. Edhe kjo është problemi. Tani po fillojnë ca kompani të tjera si Hyundai që ka bërë marrëveshje me Amerikën që të hapin një fabrikë atje që të prodhojë makinat atje. Ideja e Trumpit është që të fillojnë kompanitë të tjera që të prodhojnë mrena për mrena Amerikës, por dhe pjesët, se një grafik që pashun ishte që materiali merreshe nga Amerika
steel, metali, merrshe nga Amerika, shkonte në Kanada, punosh atje, shkonte në Meksik, bëshe pjesa dhe pastaj importoheshe në Amerikë për të shitur. Ai do të heqi këtë faktorin që shkonte Kanadaja, shkonte Meksika dhe prodhohen atje, të prodhohet mena për mrena Amerikës. Kjo është arsye pse po e bën këtë gjë. Por te ajo pjesa e S&P 500 anën teknike që ta mulem dhe pak më detaje, unë kam darë dhe një grafik në Telegram që kam thënë që kam treguar që në momentin që është mbi 200 SMA, vetëm të hysh, në momentin që është tregu mbi 200 SMA, ti do performosh më mirë se sa DCA ose buy the dip ose diçka tjetër, dhe prandaj është kyç, është arsye kryesore pse ka rënë tregu. Edhe për ato që janë dëgjues tonë dhe duan të dinë pse ka rënë kripto, për këtë arsye ka rënë dhe kriptot. Kur bin S&P 500, kur bin tregjet në përgjithësi, bin dhe kripto, se nuk është veç. Është thjesht një industri që investojnë investitorët. Për Trumpin, frika tani javën që do vi, ta mulem pak atë datën 2 prill, sepse ka ngelur në menjen e të gjithë që 2 prill do kemi një bull run. Do të merr mendimin e Kleos hier dhe pastaj Tirdi dhe do të jep edhe unë një mendim këtu. Po, 2 prill do ketë një bull run. Shiko se ajo që kam parë unë për rrjetet sociale këto kohë të fundit janë që njerëzit po nxjerrin disa foto ku krahasojnë vitin 2020 me periudhën që është tani dhe pothuajse është e njëjta lëvizje, flasim te analiza teknike e qërimeve, është njëjti trend, siç ka qenë në 2020, pritet që të bëhet dhe tani dhe presin një bull run. Por ne do ta shpjegojmë dhe do bëjmë një reels për këtë, po me që jemi këtu po e them që njerëzit duhet kuptojnë që mund të jetë i njëjti formim çmimi, siç ka ndodhur përpara disa viteve, përpara 5 vitesh, edhe mund të kemi me të vërtet një bull run, po flas te ana e kriptove, por duhet të bazohen pak edhe tek S&P 500 në Nasdaq, nuk është e njëjta situatë. Ekonomia nuk është njësoj siç ka qenë ato vite, edhe faktorët ekonomik që ata që lëvizin tregun më shumë nuk janë njësoj. Kështu që data 2 prill për mua mund të jetë një lëvizje. Unë jam short në treg, besoj se dhe dua që të shkoj akoma më short tregu, flas për Bitcoin, dhe të shkoj dhe një herë tek zona 77, 76, edhe pastaj mund të shikoj për një lëvizje për long. Ky është mendimi im për datën 2 prill, kjo lëvizje tarifave. Ashtu kemi edhe një lajm të Trump që deklaroi pak më parë që është pak i mërzitur me Putin pasi nuk po ruan atë kontratën çfarë kanë bërë ata për paqëruajtjen, edhe mund të shtojë dhe sanksionet kundrejt Rusisë, kështu që edhe kjo nuk mund pritet mirë nga investitorët. Kjo është ajo që mendoj unë, por gjithçka mund ndodh në treg, kështu që nuk e di të marr mendimin e Irdit. Po, dëgjojmë dhe Irdin. Jam shumë dakord me Leon, po problemi këtë vit është akoma më keq, sepse po ta shohim kemi rënë e çmimit mesatar, edhe po e mban për kohë të gjatë. Sepse pa për vetë grafikun e kaluar, kur bite zakonisht poshtë 200-s kishte një vrull për ta blerë, sepse kishte besim në treg që ka pasur një korrigjim ose ishte pandemia, ishte diçka, domethënë, edhe tash po te 200-ta mendoheshe që lihet direkt nga investitorët. Po këtë herë janë akoma më të pasigurt se pandemia. Aq problem është situata, domethënë, kur e mendoni kështu. Kështu që është goxha problematike. Plus është edhe fakti që lexova disa lajme, domethënë që kuarteri i parë, domethënë treguroshi i parë, kishte një ngadalësim ekonomik. Edhe në shumë se bëhet edhe i dyti ngadalësim ekonomik, jemi tamam në një recesion. Kështu që bëhet shumë problematike. Kjo më dhe është frika që s'po blen asnjë, sepse po presin edhe datat e tregujorit të dytë ndoshta në qershor, edhe pastaj ndoshta të situatë, sepse mund të kemi 2025-2026 bearish. Nuk është as kollaj bear market sa që bëjnë njerëzit. Nëse po të vjen bear market, mund të kemi 10 vite që lëvizë S&P vetëm me 1%, 2%, siç ishte nga 2000 te 2010 apo thjesht. Që kishim atë lëvizje që kishte përpara. Henry ka bërë një video para disa 4-5 muaj, ndoshta edhe pak më shumë, ku ka shpjeguar që S&P 500 dhe Nasdaq në këto vite që do vinë, pritet që mos ketë këtë rritje që ka pas
këto 3-4 vitet e fundit, por mund të lëvizi 3-4 vitet e fundit 3 ishte deri në 10% plus maksim, 3 deri në 8, diçka tjetër, nuk e mbaj mend mirë si e ka analizuar. Po e ka parapritur, flasim këy mund ta ketë bërë video në nëntor kur tregu atëherë ishte shumë mirë dhe duke parë disa faktor që ka parë Henry e ka parashikuar dhe duke ardhur situata tani që tregu ka rënë, mund të jemi edhe te ajo që sapo theti Irdi, që ndoshta mund të performoj 1%, 2% në vit, nuk e dihet. Po një mesatar të ulët. Që po rritet kjo që s'po kthehen borxhet të kohë, mortgage, si që thova grafikun thotë Telegrami, fakti që po edhe ushqimi po bëhet me qira. Po haushim sot paguaj nesër, këto tregojnë paqëndrueshmëri ekonomike dhe që njerëzit nuk kanë kapital ndoshta shumë në përdoar. Po. Dhe unë jam me atë mendim që jemi në një situatë të rrezikshme nga ana ekonomike në Amerikë. Edhe Trumpi ishim bashkë Leo kur po ishim te pubi këtu afër ku jetoj unë. Edhe pam te lajmet që Trumpi po thoshte që është okay me një recesion, po që është sepse këto gjëra që ai po bën janë të nevojshme. Ai është nuk e ka problem që të ketë një recesion. Ne kemi diskutuar disa herë që recesioni është diçka që shikohet si pjesë e ciklit ekonomik. Është pjesë e ciklit natyrshëm ekonomik. Inflacioni është frika më madhe që ka Banka Qendrore Amerikane dhe shteti amerikan. Dhe ato nuk kanë shumë problem që të ndikojnë njerëzit e thjesht ose edhe bizneset dhe të bëhet një pastrim, një cikël, një purge mund të qush i kapitalit, ku humbasin njerëzit e thjesht dhe fitojnë personat e tjerë që janë më të zgjuar ose më të aftë ose kanë kapital më shumë. Kjo është situata. Në të gjithë botën rriten kompani që dalin në prona publike, kurse në Amerikë ulen. Pasi alimentojnë çdo 7-8 vite shumë kompani që janë publike. Dhe nga 1900 ku ishin 3000 kompani, më duket diçka e tillë, se mbaj me shifë fikse, kurse sot janë 1000 kompani publike në Amerikë. Është ka filluar të bie sepse është përqendruar kapitali në kompani shumë të mëdha, edhe kompani të vogla dalin jashtë tregut. Po, është një koncentrim kapitali total. Kemi dhe faktorin që përmendet ti Irdi që ishte atë grafikin që ndave me mortgage që janë kredit për shtëpia që nuk po paguan. Është një shenjë negative që njerëzit nuk kanë të ardhurat e duhura dhe nuk kanë mundësi tani me majtur atë jetesën që kanë krijuar për veten e vet, edhe borxhin që kanë marrë përsipër. Lajmi që po thoje për ushqimin që po e merrshim me marrë me borxh është bashkëpunimi DoorDash, që është një që çon ty gjërat në shtëpi, një aplikacion që çon gjërat në shtëpi, dhe Klarna që është i lidhur me kredi afatshkurë që ti pagu me këste mujore. Llogaritë që do blesh ushqime nga supermarketi me kredi edhe ta pagush me mujore më mrapa ose me javore ose si do ta pagush me Klarna. Tregon që ka një problem ekonomik në Amerikë, është një shenjë negative për gjendjen amerikane. Pastaj un kam folur ato video që thet ju, kam folur për dy indikator kryesor që ka qenë inverted yield curve, që janë bondet 10 vjeçar minus bondet 2 vjeçar, që ka hyrë mbi zonën 0, dhe pastaj kemi pasur edhe shenjat e some indicator që është pjesa e punësimit, që edhe unë mendoj ka probleme tani në Amerikë. Po janë ca shenja që ne kemi akumuluar me kohë tani, kemi 6 muaj, 7 muaj që presim këto shenja. Dhe është shumë vështirë që të shpjegosh njerëzve ndoshta që këto gjëra nuk shfaqen mrena ditës. Këto probleme ekonomike shfaqen me një periudhë 3 mujore, 6 mujore, 1 vjeçare, mas një viti mund të jep shenjën tani, mas një viti mund ta shikosh efektin te ekonomia ose mas 6 muajsh. Për shembull më eksakt që kemi parë ne vetëm ishte tregu kinez, por folëm që në tetor, shtator-tetor, edhe shenjat janë më janar, po thuaj se pas 6 muajsh. Kur njerëzit e kishin harruar fare Kinën. Po, eksakt. Edhe kjo është ajo në situatë. Pak a shumë, kemi thënë që mund të ketë një reagje pavarësisht asaj se u fuis Trumpit, por shihnim që po dilin institucionet, po futesh retail, edhe u bë shumë problematike në atë kohë.
Po, në nëntor folëm ne për atë gjë, dhjetor pasaj dhe ra. Dhe situata tani është kjo që ne tani jemi në një bear market për mendimin tim. Po ta po i bëj shkurtë, jemi në një bear market. Në momentin që jemi në 200 SMA, aktualisht duhet jemi në një bear market. Ideja këtu është tani se sa thellë do iki ky treg. Këtë duhet të keni në menje si investitor, si trader, se sa thellë do iki ky treg. A do bëj një double bottom te kjo zona, a do bëj një higher low që i bin që mund ta maj këtu dhe pastaj kthehet të hanën dhe të martën, nesër pas nesër kthehet tregu për lart. Kjo është për tu parë. Dhe në kripto po një gjë, kemi qenë në një bear market që në dhjetori. Nuk kemi në një bull market, sepse ka thyr strukturat, sidomos për altcoins, vetëm Bitcoin ka ngel, XRP më duket Cleo dhe nuk e di kush ka qenë tjetër që ka qenë i qëndrueshëm, më duket edhe ADA. Por XRP dhe Bitcoin ka qenë të qëndrueshme mbi 200 SMA, mbi strukturat kryesore dhe janë akoma Bitcoini, po që man 75-ën, jemi akoma me potencial për bull market, që mund vazhdoj më lartë. Por të tjerat kanë qenë në një bear run ose një bear market, mund të qush. Asnjëherë nuk kam parë shenja që mund kemi një rritje serioze, dhe kjo lëvizje që ndodhi, flasim për kripton, edhe për S&P 500, 2 javë patëm rritje graduale, shumë të ngadalt, dhe për 2 ditë e hangu atë rritje. I bin që a jemi në një bull market apo jemi në një bear market ku për 2 ditë e han rritjen 2 javore. Jemi në një bear market. Shumë e qartë që kemi më shumë sellers, më shumë shitës, pastaj kemi edhe faktorët e tjerë që kemi përmendur ne që e kanë krijuar këtë situatë, si teknike dhe fundamentals. Kjo është situata e përgjithshme. Pastaj në një lajm tjetër, kishin ndonjë lajm tjetër për të mbuluar këtu? Kishim AMD dhe Nvidia dhe teknologjia që dole ai lajmi që Trumpi do bëj bllokovi, domethënë kalovi në veto shumë kompani që ishin të lidhura me Kinën, që ishin si tip kompani Guask që kishin produktet e Nvidias dhe AMDs, të çipave në përgjithësi, u bëri veto kundër Kinës, kështu që kjo soli një ulje edhe të teknologjisë. Që edhe kjo domethënë solli atë rënjën e tregut. Po. Edhe kjo ishte këtë rëndësishme. Po. Edhe pastaj patëm dhe problemin e inflacionit, nuk e përmenda fare inflacionin, që atë që e përmendet tjerë, që javën e kaluar doli pak më i lartë. Kështu që ka shumë shenjë që po akumulohen njëkohësisht. Trumpi nuk po e ndihmon me këto tarifat. Për tarifat, që ti flasim dhe pak për tarifat më detaje datën 2. Unë mendoj është priced in. Do merret vesh pak më shumë se çfarë impakti do ketë te gjithë tregjet, sepse do shikohen qartë çfarë tarifash do bën reciproke. Do ndjet impakti i erë. Unë mendoj për poshtë, është për të parë, do ndjet i erë impakti. E vetmi arsye pse mund shkojë tregu po lart është që Trumpi të thotë ne nuk do bëjmë tarifa fare, ose nuk do bëjmë tarifa reciproke. Do shikojmë 1-1. Për çdo, ashtu do jetë një gjë që tregu mund ta presi pozitiv, se thotë, ok, nuk do bëhet luftë tarifash. Kjo do jetë vetëm arsye pse tregu shkon për lart direkt. Kur Trumpi të vi dhe të thotë këto janë tarifat reciproke, mendoj që çdo treg ka për tërë, sepse nuk do ta dinë investitorët çfarë impakti do ketë te industritë kryesore globale. Do ta shikoni herë impaktin dhe dalin. Për siguri do dalin, do hynë të asetet e tjera, ndoshta floriri, ndoshta të bondet 3 vjeçare, 2 vjeçare, 10 vjeçare, është për të parë situata ku do hynë, por ose edhe asete globale, që kemi parë ca mundësi, si tregu korean, që është i nënvlerësuar. Kemi përmendur disa herë, Samsungu ka pasur një rritje këto javë, ne kemi përmendur Samsungun me muaj përpara. Hyundai është një kompani që mund të ketë një rritje serioze dhe disa kompani të tjera. Por tregu europian do ndikohet dhe kemi parë ca shenja fillestare që ndoshta tregu europian do ketë një ulje. Gjermani, DAX, francezi dhe anglezi ndoshta mund të ketë një rritje, sepse është veç nga Europa, por
dhe ato besoj që do kenë impakt nga tarifat njëkohësisht sepse çdo gjë do ndikohet. Por e vetëm mënyrë se si shikoj një bull market mbas datës 2 është po që Trumpi nxjerr një lajm pozitiv që heq fare tarifat dhe ka negociuar situatën. Sepse foli këtë javë duket me kryeministin e Kanadas, nuk e di kush e përmendi këtë pjesë. Mund të kesh qenë ti Irdi, nuk e mbaj mend. Që foli me kryeministin e Kanadas dhe tha që ishin diskutime pozitive dhe mund të ketë një le të themi marrëveshje që mund krijohen për midis Amerikës dhe Kanadas për tarifat, besoj. Kështu që ai është më të mirë. Në rastin më të mirë, këto janë negociata që i do Trumpi me çdo lider që do vendosi tarifa. Ndoshta për disa kompani, po jo për të gjitha. Që duhet parë, domethënë, nëse e përdor si negociat këtë pjesë. Dhe jo si tarifa të vërteta. Prandaj presim atë datën. Sa jo me Kanadani ishte shumë pozitive, se i tha dhe kryeministër, jo guvernator, jo të pushtojnë, që e kishte ulur tonë. Që ndoshta ka një marrëveshje. Po. Kemi dhe një shans që është ajo grafike që ka qenë 2017 ku ai ka bërë tarifa, por nuk mendoj që ka qenë kaq agresiv me tarifën në 2017, duke më i mend që qenë kaq agresiv. Si mendon ti, Irdi, Trumpi? Jo, nuk ishte agresiv. Nëse më mend ishin disa tarifa modeste që i vuri dhe Bideni, jo makinat elektrike, jo çeliku, hekuri, po jo në industri, të gjitha industritë, domethënë siç ka përtuar Trumpi që do të bëjë në industri që do prodhojnë në Amerikë. Sepse akoma kisha të marrëdhënie të mira me Kinën, Kina shifeshe si një partner në atë kohë, ishte situatë ndryshe politike. Kjo mba mu që të dyshoj të ajo teori ose grafike që kam ndarë unë të Telegrami si një mundësi që mund të lëvizit të regu ndoshta si 2017, sepse këtë herë ka qenë shumë agresiv, shumë intensiv, le të themi, du tarifa për çdo gjë. Ka dashur ta bënte këtë herën e kaluar, por nuk e pati mundësinë që ta mbaronte punën, se mendonte që kishte edhe një mandat të dytë, që nuk e fitoi. Ai mendon ta bënte mandati i dytë. Po. Diçka tjetër është që Kina është forcuar shumë, edhe kjo e bezdis Amerikën, sepse ka investuar shumë në Afrikë, siç e kemi thënë, po investon në Ballkan, në Serbi që ka bërë shumë hekurudha, edhe po shtron influencën e saj, dhe kështu që do që ata dëmtoj. Po Kina më sa duket e ka arritur atë pavarësinë ekonomike, duke se e ka kopjuar teknologjinë e Amerikës për 70 vite tash 80 vite. Ka bërë forcë punëtore shumë të kualifikuar, kanë edhe numrin e popullsisë shumë larg, kështu që janë faktor pozitiv. Edhe kjo është bërë problem për Amerikën edhe si Europa, që i kundërvjen Kinës me tarifa dhe kundër tregtisë së lirë, sepse subvencionon shteti industrinë kineze tonë. Po. Është tani po bëhet ajo lufta e AI-s dhe Kina besoj që do mund të ketë një pozicion të fortë aty dhe ndoshta dhe fiton. Është për të parë situata, për mendimin tim është për të parë me shumë kujdes data 2. Ndodh probabilitetet gjithmonë janë aty që edhe mund të ketë një bull market, po anoj më shumë short dhe kjo është arsye pse ne kemi tregtuar short në Bitcoin Ethereum, unë të paktën, se jam i hapur për tregtimet, jam transparent dhe në Telegram që i kam darë tregtimet e mia. Jam short, po unë jam në profit. Unë kam ulur veten time te break even, edhe në situatën që kthehet tregu, unë jam i gatshëm që të hyj për lart dhe të shikoj investime për lart. Në stocks kam dalë komplet. Kam marrë vetëm një aksion që është francez, që është ACA, Credit Agricole Bank, se ka treguar akoma fuqi relative krahasim me tregjet e tjera. Por kam dalë nga gjitha setet. Lajme të tjera nuk besoj që ka këtë javë. I erdit që kem çfarë do ndodhi këtë javë. Kemi në Tuesday, që është e marta, kemi JOLTS, Job Openings. Një indikator që shikohet tokët e fundit, sidomos për faktin që kemi ca probleme me punësimin për mendimin tim, shenja fillestare, dhe pastaj në datën 4 prill të premte kemi shifrat e non-farm payrolls, që është shifra punësimi dhe niveli papunësisë
që do dali dhe pastaj në masdite në orën 4:25 këtu me orarin anglez 5:25 të flasi me Shqipërinë të flasi Jerome Powell, do bëj një fjalim, një speech Jerome Powell dhe ajo është për të parë dhe me kujdes sepse datën 2 i bin që të martën do dalin këto të punësimit, të mërkurën do dalin Trumpit flasi për tarifat dhe të premten do dalin shifra punësimi që po që dalin gjitha këto negative di se ku do i tregu. Po që kemi ca gjëra pozitive mund të jetë pak më i qëndrueshëm tregu dhe të krijohet besimi. Është për të parë situata. Në tjetër në shoh se shkojmë në një bullrun, siç e thon, duhet shumë për të kapur ato nivele, domethënë të thyem SMI 200, 200 domethënë, pastaj të kemi një javë pozitive, kështu që po thuaj se do 2-3 javë të marrim indikatorët e duhur që jemi në një bullrun. Kështu që i kërkojmë që të bëjmë kujdes sepse janë shumë fake. Mund ta treqemi një ditë 500 qipa dhe e bëjnë ulje pastaj direkte 500 nëse të S&P, domethënë nëse çdo indikator del keq nga marta deri në të premten. Edhe unë jam me atë që mund të jetë një falso të martën me tarifa ose gjatë kësaj jave do ko vetë tregu të rimerët. Nuk e di se a është e verifikuar kjo gjë, se se kam kontrolluar vetë, po ndëgjova diçka ose pash diçka që ka bërë death cross Nvidia, ka thënë 50, ka thënë 200, kjo është një death cross që madh në treg dhe edhe kjo është një shenjë shumë negative sepse Nvidia ka qenë ajo kompania kryesore që e ka mbajtur gjithë tregun në rritje, të paktën në periudhën pjesën e dytë të 2024 ka qenë Nvidia arsye kryesore pse ka ecur tregu për lart dhe periudha parë e 2024. Atëherë nuk besoj që kemi ndonjë lajm tjetër. Floriri vazhdon atë rritjen që kemi parashikuar ne nga 2600 deri te 3000 ca, tani 3200 besoj që do shkoj me këto lajme. 3100, kështu që besoj për Pastaj se sa do shkojmë më lart, unë është për të parë se unë po shikoj një bearish divergence, por këto gjëra do ndihmojnë te analiza teknike. Kleo, ndonjë lajm tjetër nga kriptot, nga këto ke apo zero? Kriptot? Kam çfarë them sepse normalisht tregu bazohet në përgjithësi. Tani të them që do kemi bull run, ne di që gjithë të duam, po. Neve faktikisht njerëzit na kanë pak inat kur themi që jo po jemi short, jo po çmimi do shkoj këtu, po tani do të pranojmë realitetin. Se dhe unë du që shkojmë në bull run sepse normalisht do fitoj përqindje më të larta për long se sa short. Po flasim ato që ne mendojmë edhe çfarë është probabiliteti më i lartë për ndodhur në treg. Duke parë çmimin, duke parë formimin e çmimit, duke u bazuar te lajmet ekonomike, edhe duke parë disa indikatorë që i përdorim ne për tregun. Si do kemi bull run, se nuk do kemi bull run, unë e kam lënë pas të bull runit këtu dhe 3 vjet kur i kam hyrë, e kam kuptuar tamam se çfarë do të thotë lëvizja e tregut, edhe nëse do ikim long, do kapim mundësinë për long, nëse do ikim short, por për momentin jemi short siç e tregon edhe vetë shifra. Çmimi. Po, dhe e kemi ndar, i gjë që do ta them për dëgjuesit e ri që janë këtu, që kemi ndar këto lëvizje, këto kohë të fundit në Telegram falas, si prova, si një mënyrë që ju të shikoni sa të saktë jemi ne dhe në vendimarrjen tonë, dhe kur kemi dhe si po i menaxhojmë këto situata. Prandaj ju ftoj që të bëni pjesë e Telegramit duke ndjekur linkun më poshtë të përshkrimi. Diçka tjetër që më kujtua është kemi edhe topsi të dollarit edhe stocks që nuk po blihen. Kjo tregon që njerëzit po rrin në cash. Kjo është shumë problematike. Edhe kjo është një faktor që ndoshta presin datën çfarë do ndodh me tarifat. Po. Janë të friksuar, duket qartë. VIX pati një rritje të jashtëzakonshme se nuk e përmend. Një shoku im do shkoj shumë shpejt all in në stocks, po akoma nuk ka vaj. Kush është shoku? Se di. Okej. Ja, do merrni vesh, po kur shkojmë ka një gjë, se do ta them edhe një herë tjetër këtë gjë. Kur të jemi long ne, besoj që tregu do shkojë shumë mirë për lart.
Prandaj, po hiqet doni të merrni vendime të zgjuar në treg dhe të dini se kur do hanoj tregu me vërtet për lart, bëni pjesë të Telegramit, na dëgjoni këtu, na bëni subscribe, se s'di çfarë më shumë se kemi dhënë prova, tani kemi gati një vit që po e bëjmë këtë punë. Dhe besoj që kemi dhënë prova disa herë me valet e kryesorët të tregut.